prenderit shumë që jam këtu dhe e marr këtë ftesë si një ftesë që Bashkimi Evropian të jetë pjesë e këtij procesi. Dhe do dëshiroja të filloj pikërisht me këtë, sepse mendoj se iniciativa Ballkani i Hapur nuk është vetëm e mirë dhe se të gjithë e mbështesin, por ajo është mundësi me të cilët përballet rajoni dekada të tëra. Normalisht mund të jetë edhe mundësi për shpejtimin e rrugës drejt Bashkimit Evropian. Nëse e kryen punën, dhe do të duhet të përshpejtoj edhe integrimin real të rajonit në Bashkimin Evropian. E them këtë, sepse, kur flasim për aderimin në Bashkimin Evropian, martesa, apo simbole tjera, por më shumë në flasim për procese. Flasim për korniza negociuese, flasim për non-paper e kështu me radhë. Por, të jemi sinqert me ju, dhe se nuk duhet ta them këtë si komesar, kjo me të vërtet nuk është interesante. Kjo absolutisht nuk është interesante për njerëzit tanë, për qytetarët tanë në Bashkimin Evropian, apo për njerëzit e Ballkanit Perëndimor. Sepse, vlerësoj, se pyetja e tyre kyçe është, kur do të jetojmë, si jetojnë në Evropë. Kur do të kemi mundësitë e njëjta ekonomike, shoqërore, siç i kanë njerëzit në Bashkimin Evropian, dhe kur do të përjetojmë që të gjithë barrierat të eliminohen mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Kjo është integrimi i vërtet. Dhe integrimi i vërtet fillon me ekonominë dhe fillon me shoqërinë. Prandaj me në të tëtë isha i knaqur ku për herë të parë dëgjova atë që e Mini Schengen për idenë që del nga rajoni, dhe kjo është me të vërtet një arritje shumë rëndësishme rajonit, sepse rajoni e bërë këtë ide. Nuk e bëm ne, nuk ishte SBA, por vetë rajoni. Ata e koncipuan dhe shpikën këtë ide. Edhe të jemi sinqert, filluam të shfrytëzojmë këtë ide. Sepse, kur për herë të parë, në tavolinë kishim një plan të madh të investimeve që u zhvillua bashkë me këtë rajon, për zgjidhjen e sfidave më të mëdha në rajon, dhe flasë si rajonin si të tillë, dhe jo për shtetet, në të, ne kemi zgjedhur ato çështje dhe atëherë kuptuam se pa bashkëpunim rajonal plani për investime ekonomike nuk do të arrijë shumë, sepse nuk ka logjik të ndërlidhet kapitali i Ballkanit Perëndimor me rrugë dhe kurudha nëse kamionet duhet të ndalen në çdo kufi dhe në çdo gjysore. Pra nuk ka logjik, nuk ka poen të flasim për aderimin në Bashkimin Evropian dhe për eurointegrim të rajonit, nëse në vetë rajonin ende duhet të nësifikohet diploma juaj nëse të shëroni të punoni në shtetë tjetër, dhe kjo nuk kupton se duhet të punoni në një orë nga vendi juaj jetesës. Nuk vlen asgjë nëse biznesi juaj nuk mund të bëjë trekti si duhet, apo të shesë shërbimet në rajon. Prandaj, se si pas vlerësimeve tona, rajoni mund të krijoj 1/3 e bruto prodhimit vetor vetëm në përmjet integrimit ekonomik. Rajoni e ka këtë potencial dhe vetëm rajoni mund të bëjë. Mund të ndihmojmë me planin e investimeve ekonomike, mundemi me, sepse kjo është mënyra ynë për Ballkanin e Hapur. Por derisa vim aty,
vlerësoj se Ballkani i hapur duhet të vazhdoj. Dhe më vjen mirë që sot shohim si në shkruhen marrëveshjet dhe i shohim rezultatet që i marrëveshjet paraprake i treguan, i dëshmuan duke i lehtësuar jetën e njerëzve. Kjo është shumë e rëndësishme në situatën ku gjendemi për shkak të luftës dhe Ukrainës. Tash, më shumë se kur, duhet të punojmë bashkë dhe të ndihmojmë njëri tjetrin dhe ta zgjidhim këtë krizë, sepse mund të krijojmë rritje, mund të tregojmë rezistencë pikërisht nëpërmjet bashkëpunimit. Prandaj vlerësoj se derisa iniciativa e Ballkanit të hapur bazohet në përshpejtim dhe në adaptim të normave të Bashkimit Evropian dhe në katër liritë themelore, dhe kjo është këtë që e bëni për shkak të aspiratëve tuaja, që të bëni antare, dhe ne do të jemi këtu me planin e investimit ekonomik të ndihmojmë që këto përparësi dhe rezultate të arrin nivele më të larta. Prandaj u inkurajoj që tërësisht i shfrytëzoni strukturat ekzistuese që i mbështesim, pa marrë parasysh SSF, ta është bashkëpunimi për Këshilli për Bashkëpunim Rajonal, sepse kemi dituri, kemi infrastrukturë dhe shohim se ka edhe gatishmëri që të ndihmohet rajonit që të kalojë në nivel të ardhshëm. Mendoj se kjo është shumë iniciativë pozitive, se kjo është ardhmëria që mund të krijohet që sot, prandaj do të duhet të shfrytëzojmë plotësisht. Ju faleminderit.